Nëse do të bënim një spekulim, situata në politikën shqiptare është pak a shumë kështu. Një dorë që trazon ujërat. Partia Demokratike ndahet në tre grupime. Njëra ka tagrin zyrtar, ose ashtu si që umësuam tashmë të themi vulën dhe logon, e të tjerët kanë numrat sa në kuvend dhe në teren, ose të paktën kështu, tha. Përsa kohë përmende i pareshtur termin ungrata, të gjithi tre mbëshin si djallit e mjanit dhe drueshin të afroeshin tek shumice e Berishës që ishte pa vul. Basha ishte në pozitat mira, por një grupim e AI Gazmend Bardit iku edhe AI nga Basha dhe doli më vete. Ndriti paksa pazarin e vet politik dhe tashmë e shohim të bashkohet me grupimin e Berishës. Rrit kështu edhe numrat e deputetëve pran këtij bashkimi. Basha dobësohet politikisht. Madje edhe Partia Socialiste i është vënë kundër dhe negociatat i bën me Bardin duke spekuluar deri në fund, a mos edhe vula që ka mbetur në një seancë gjyqësore tashmë do t'i jepet bashkimit Berisha Bardi. Ne do të bisedojmë me përfaqësuesin ligjor të Partisë Demokratike, zotin Indrit Sefa, për gjitha këto pikpyetje. Përshëndet, zoti Sefa. Përshëndetje. Fillimisht, cili është komenti juaj për marrëveshjen mes mazhorancës dhe mazhorancës opozitare, grupimit Bardi e Berisha? Kush dolën të fituarit dhe kush dolën të humburit sipas jush? Të humburit normalisht dolën qytetarët shqiptar, të cilët siç e shihni edhe vetë dhe siç e kuptoni, i ka humbur mundësia për të pasur mundësin për të zgjedhur ata përfaqësuesit e tyre në parlament. Do kemi lista të mbyllura, siç e keni kuptuar, nuk do kemi një zonë zgjedhore gjithë Shqipërinë, do kemi 12 rajone, të cilat i japin mazhorancës një avantazh më një herë në përcaktimin e rezultateve të zgjedhjeve, i japin 6 mandate më tepër. Nuk do të kemi vot për gjithë qytetarët shqiptar që jeton jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, pra votën e diasporës, do kemi vetëm ata që kërkojnë mazhorancë dhe më e fundi do kemi prapë një votim manual, siç është ai me fletën e votimit, i cili në zgjedhjet e fundit e përgjithshme të vitit 2021 rezultoi që kishte 87.000 vota të pavlefshme. Ajo pasqyrë që ju relatuat më parë është pikërisht pasqyra e bashkimeve amorale dhe politikës amorale këtu e 33 vjetë, ku njerëz nuk kanë as identitet politik, nuk kanë bindje, nuk kanë moral, nuk kanë asnjë qëllim jetë përveç garantimin e karrierës së tyre deputetit. Qofse kjo është politika, me shëqyr dhe jemi të lumtur që nuk kemi pjesë e kësaj politike. Ne do të trajtojmë qytetarët shqiptar ashtu siç ata meritojnë. Do të trajtojmë me dinjitetin që atyre duhet t'i paraqesim dhe t'i tregojmë alternativën më të mirë qeverisë. Pastaj nëse bëhen makinacione amorale të ndyra dhe vetëm me qëllime për të garantuar vendin në parlament dhe për të garantuar pushtetin e trashëguar, siç e dini, edhe nga ish regjimi komunist, i cili e përcolli në 2-3 duar, mendoj që Partia Demokratike duhet të jetë jashtë kësaj loje dhe bën mirë që është jashtë kësaj loje.